Ardiani Ljazaj do tjetë në kryet të drejtorisë së shërbimeve publike pranë bashkisë të Durrësit. Njoftimi është publikuar në faqen zyrtare të institucionit të qeverisjes vendore. Në një konkurs pagar, pasi ishte i vetmi pjesëmarrës, ish drejtues i hipotekës së qytetit bregdetar, do të drejtojë një nga drejtoritë më të rëndësishme, duke zëvendësuar Emiriana Sakon, e cila është kryebashkiakja në detyrë aktuale e bashkisë së Durrësit. Në 25 tetor të vitit 2019, kryeministri Edi Rama e shkarkoi Ardiani Ljazaj, i cili në atë kohë ishte drejtori i hipotekës së Durrësit. Ai ishte denoncuar nga një qytetar nëpërmjet platformës Shqipëria që duam dhe shkarkimi ju komunikua nga kreu i ekzekutivit. Drejtori i hipotekës së Durrësit, një alabak, po trajtojmë hallet tona me njerëz të padenj. U kërkoi të gjithë atyre që kanë hall dhe që duan të zgjidhin hallin, të na ndihmojnë dhe të trajtojnë hallin ton të madh me njerëz të padenj që nuk na mungojnë, si ishte dhe rasti i denoncuar i një drejtori që meriton vetëm një përcaktim, një halabak, për të cilin është marrë masa e shkarkimit, deklaroi së kohë kryeministri Rama. Në 25 tetor 2019, Ardiani Ljazaj u arrestua me grupin prej 18 zyrtarësh të kadastrës, bashkisë së Durrësit dhe biznesmenëve për falsifikimin dhe dhurimin e 68.000 metra katror tokë në Kepin e Rëdonit dhe 35.000 metra katror në Gjirin e Lalcit. Në njoftimin e bashkisë Durrës, publikuar 3 ditë para konkursit, bëhemi dije se kandidati i vetëm që plotësonte të gjitha kriteret ligjore, profesionale, organizative, menaxheriale për këtë post ishte Ardiani Ljazaj. Konkursi për postin e drejtorit të shërbimeve publike pranë bashkisë Durrës ka nisur në muajin janar 2020 dhe përfundoi më 7 gusht 2020, ndërsa fituesi është pallur 2 javë më pas. Është Ardiani Ljazaj, i cili kryeson tashmë drejtorinë e shërbimeve publike pranë bashkisë së Durrësit.